Më intrigon, më intrigon shumë ky debati mashkull femër. Në përgjithësi në këtë luftën që ka plasur këtu në Portokalli, me kë je tifoze? Ua, me kë jam? Me femrat, me femrat, sigurisht. Një do të kite për femrat! Po pse? Po pse nuk kemi meshkujt? Sepse meshkujt janë të pabes, Goni. Ke të drejtë. Pik. Edhe vjehrra ime kështu thotë. Mashkulli është shoku i qenit, djale. E, pra ja, ta ka thënë, qa do më, ta ka thënë vjehrra, grua. Edhe vazhdon vjehrra ime. Mirë më mirë shoku i qenit është, po bën që bën lat me i luk. Po ka lu me frua ta laj femrën, more. E, mo, me se s'ka të ndonjë gjë të re. Një do të kite me burrat! Vim atëherë tek momenti i mirënjohjes dhe i respektit në Portokalli. Atëherë duhet të shprehim falenderimin tonë për sponsorin AMC, si gjithmonë një mbështetje e madhe për ne. Faleminderit! Vim tek momenti i barsaletës. Në një rrugë me kryqëzim, rrugë kryesore dhe rrugë dytësore. Nga krahu dytësores vjen një femër. Rrugë kryesore një mashkull. Ajo femra nuk shikon fare as semafor asgjë, përplasen. Buau! Dy makinat dalin që të dy shpëtojnë për fatin e mirë dhe burri. Po ç'a bërë moj? Po i kresi të pamën apo jetën moj? Ma vash mos vërtiti, ua, se kur që ndodhi, ja përplaset makinat, nuk thosh që që shpëtuam që të dy, edhe mi dita që ne shpëtuam gjatë, do thotë se Zoti për ne ka shkruar që duhet jemi miq të. Po ç'a miq moj? Na kputin mesin na more jetën dhe pak, lëre, nejse, po gjithsesi për mendimin tim, gratë sa më pak do të hykin timon, sepse nuk janë të vëmendshme. Jo tani, e më le tani këto, ja për shembull, makinat tona u bën cop cop, E u bën. Shiko si ka ngelur një shishe verdh këtu në makinën time. Ai ta pim tha që shpëtuam gjallë dhe do bëjmë miq. E mori ky burri. E la kaq. Mere, kthe edhe një herë ti, i tha kësaj. Jo, jo, tha, unë nuk pi, tha, se tani vjen policia, tha, dhe do vendoset kush është fajtori. Femra si gjithmonë dinake. Një do të kitje për femrat! Dhe në këtë rast ka.